BBR Consult AB është një nga kompanitë lider në fushën e ndërtimit në Stockholm të Suedisë. Kompania me drejtues është shqiptarin nga Kosova, Zotin Shani Hoti, operon prej disa vitesh në tregun suedez si një kompanie suksesshme në fushën e ndërtimit. Në hapat e parë, ky biznes është nisur si një kompani që merrej me rikonstruksione banesash, ndërsa sot, disa vite më vonë, Shani Hoti me kompaninë BBR Consult AB në Stockholm është një sukses i garantuar në këtë fushë. Për suksesin e shënuar në drejtim të rritjes së cilësisë dhe performancës në radhët e konkurrencës me kompaninë suedeze apo edhe kompanitë të tjera që operojnë në këtë fushë, drejtuesi i BBR Consult AB në Stockholm është nderuar me disa çmime nga shteti suedez. Si një kompani e suksesshme nga ditët e para të themelimit të saj, kjo kompani ka mbështetur dhe punësuar me dhjetra punonjës, shumica prej tyre shqiptar të Kosovës dhe të Shqipërisë. Motoja e drejtuesit të kësaj kompanie, çdo ditë të punës në krye të këtij biznesi, është puna cilësore që garanton standarde të larta dhe konkurrencë dinjitoze në një treg të kualifikuar. Cilësia është garanci për BBR Consult AB në Stockholm, e cila ngjit shkallët e suksesit në këtë rrugë. Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Alpse, vijojmë me intervistat me biznesmen të njohur në Suedi, jemi fokusuar në një intervist me biznesmenin Shani Hoti në Stockholm, në kryeqytetin e Suedis, biznesmeni cili është i fokusuar në aktivitetin e ti në fushën e ndërtimit në kompaninë BBR. Zotë Hoti, faleminderit që pranuat të flisni dhe të jepni këtë intervist për televizionin Alpse. Faleminderit për ju, suportin. Faleminderit edhe prej Bashkim Hotit, dhe dhuroj suksese për këtë televizion të parë në Suedi. Fat e gjitha të mirët. Ju faleminderit për urime dhe për përcjelljen e mesazhit. Unë do ta nis këtë intervistë duke e nisur nga gjeneza, nga fillimi juaj në Suedi. Si keni mbritur dhe më pas sigurisht aktivitetit juaj si biznesmen këtu? Ne erdhëm këtu në moshën e re, 22 vjeçare isha kur erdhëm. Dhe fillom me punë si kredit gjithë tjertë shqiptarë. Ndërkohë lërgumë se ishën beri atje, erdhe me afrë këtu unë kryqendër të Suedis në Stockholm. Dhe prapë fillom punë të punojmë disa vite. Mas disa vite u interesum të hapim kompaninë vetë dhe të vazhdojmë me punë. Kur keni nisur privatisht ose kompaninë tuaj si biznesmen këtu? Kompaninë time kam nisë qyshë në vitin 2002 e deri sot. Si po ju shkon si aktivitet dhe sa e ndjeni konkurencën me kompanitë suedeze? Po shkon, konkurenca është e fort, se kur fillova unë në fillim këtu, isha vetëm unë ai që kryshat punë me renovim balkonave dhe ndërtim tyre. Po sot me siguri që ka shumë tjerë, sidomos shqiptarë që mirën me këto aktivitete. Faktikisht ku jeni të fokusuar në ndërtime? Në këtë që keni nisur që në fillim, apo e keni zgjeruar më tej aktivitetin tuaj si biznes këtu në Stockholm? Fokusim ka qenë çdo herë, edhe sot është ai fillimit, po normalisht e kemi zgjeruar edhe pak më tepër me punime tjera. Sa të vështirë kanë shqiptarët që të integrohen në tregun e biznesit, në fushën e biznesit në Suedi? Po, është që Suedia të jep shumë gjanat mira, kushtet mira, vetëm a ki fuqin punon, se është kolaj këtu të hapish një firmë, po është shumë shtirë të mban firmën. Tatimet janë të forta, edhe konkurencat të shërbo shumë e forë, si të mëse prej atyre vite kërë hinë në Evropë dhe shtetet tjera si Polonia, Estonia, Litaunia. Si janë të organizuara biznes të ose biznesmenet këtu në Suedi? Keni një institucion shqiptarë është biznesit dhe si e përcillni punën tuaj me kolegët? Organizimi faktikisht është jo aq i mirë. Kemi shumë bashkëdhëtarë tonë që mirën me lojtë ndryshme flasonë e ndërtimi që dohe. Kishte qenë me mirë që tishtë organizimi më i mirë, punojnë zë bashku, kishim hetë shumë për para. Po,
Nuk e di pse jemi pa të organizuar me një farmire, edhe shkon punë kështu që shkon. Liga e bizneseve, me sa di unë, është dhe një institucion, nëse e quajmë kështu, që jeni lidhjet të gjitha bizneset e Suedis dhe të Stokholmit, me sa di unë ju drejtoni diçka tillë. Unë me kanë zgjedhur kryetarë të rjetit biznesit Suedis për Stokholm dhe rrethin. Ka rjetit tjera në Malmë, poshtë atje në Skone, por për keqardhje është punohet shumë pak këtë drejtim. Nuk e dim pse, mundohemi të shohim të ardhmen, ndoshta ka diçka më tepër, por deri tash është shumë pak. A keni vendosur ose a keni kontakt me qeverinë e Kosovës apo të Shqipërisë për të investuar apo për të bashkëpunuar apo për suport nga natyra apo nga ana juaj? Kam pasur në para 3 vite kam pas një projekt që u mundova shumë të investoj atje me disa amerikanë. Ishte një projekt madhështor, po nuk e di erdhe fundi, erdhe disi ku ai projekt a lashtë i pushuar, mendohet të fillohet prap, po investorë çdo herë mendojnë ata që do të investojnë shumë në një vend, ata shikojnë udhëheqjen e qeverisë, shteti si shkon, për se për të investuar 100 milion dollar ose 150 është një punë e madhe. Dhe duhet këtë siguri. Tash për tash aty kemi mbet dhe nuk e di. Me qësë ju keni mbet aty për momentin me marrëdhënie dhe me lidhjet me qeverinë e Kosovës, por sigurisht aktivitetin tuaj ju e keni të fokusuar dhe përqendruar në Suedi. A mendoni ose çfarë synoni të arrini më tej? Keni synime si BBR për të mbërritur në një stacion tjetër, destinacion tjetër? Destinacion tjetër, nuk e di, mendojmë që të rritemi pak më tepër, por destinacioni im kishte me qenë çdo herë që të investohet në vendet tona. Atje ka nevojë dhe të punojmë atje, do të vazhdojmë jetën me tutje atje. Mendoj që ju e shihni si një mundësi për edhe për të ndihmuar vendet tona, Shqipërinë apo Kosovën, që thoni, sa të punësuar shqiptar apo të huaj keni ekstra shqiptar për të shqiptarëve këtu në kompaninë tuaj? Sot për sot jemi 15 veta, kemi të përzim lloje të ndryshme, po shumica, dominimi është shqiptar. Dhe çdo herë ka qenë shqiptar. Kemi marrë këmi ndihmuar njerëzve që kanë ardhur këtu, e kanë lypë ndihmë, kemi marrë në punë, kanë punu dhe në fund fundi kanë gjatë rrugët e veta në përvende ndryshme. A kanë vështirë shqiptarë të përshtaten me jetesën? Ju keni shumë vite këtu, por që shihni që çdo ditë vinë të tjerë. Si thet, përshtaten me këtu. Me jetesën. E kanë të vështirë, se Stokholmi është një qytet i vështirë, sidomos për banim. Për punë ka, por banimi është shumë i vështirë dhe hasun e çdo ditë që ka vështirësitë të njerëz të ndryshëm që vinë prej atje. Nuk e di nëse kishit diçka tjetër për të shtuar rreth aktivitetit që ju keni dhe doni që ta promovoni ose ta reklamoni në kuptimin pozitiv të fjalës tek shqiptarët këtu në Suedi ose ndoshta edhe si mesazh. Jo, s'kam unë tjetër, vetëm ju uroj suksese fat gjithë aty në që vinë tu. Sigur që thash është pak vështirë, po duhet të komunikojnë, duhet të orientohen, sidomos të njerëz sikur ne që jemi, që sa ko jemi këtu dhe i dim gjanat pak ma mirë se si shkon këtu, se shumica për tjene vinë prej Greqisë për shemull dhe nuk din as pak si shkon këtu, vetëm dëgjojnë fjalët e tjerve edhe përfundojnë në rrugë të gabuara. Përvërsisht se Suedia njëtë si një nga vendet me standardet më të larta të jetës? Po, është ashtu, po sigur që thash konkurenca është e fortë edhe ka mungesë të madhe të banimit këtu në Stokholm. Për atë arsye edhe njerëzit e kanë vështirë. Së edhe një urim na e meritojmë ne si televizion, meqense jemi në hapat e parë. Ju faleminderit, e urim me suksese. Inshallah mirë më mirë ndëgjojmë për juve. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishim me zotin Shani Hoti, biznesmen i njohur në Stockholm, biznesmen shqiptar i ardhur nga Kosova dhe që ka shumë vite që ushtron aktivitetin e tij në kompaninë BBR, kompani biznes ndërtimi dhe që vijon të jetë i suksesshëm edhe sot e kësaj vite. Faleminderit.